Me vlani i bën gafën e madhe në mes të emisionit, se dia që ishte Shën Valentini. Në ditën e të dashuruarve, kjo puntat ka qenë mbushur me dhurata dhe surpriza. Djem duhet të mendoni një dhuratë për vajzat që duhet t'u asilni në studio. Kur u pyet se çfarë dhurate kishte bërë ai për vajzat, me vlani tha se nuk i dinte që ishte Shën Valentini. Më pas të gjithë qeshën dhe e kaluan me sportivitet këtë situatë qesharake të me vlanit.